Të çlirojmë territorin nga ndotja mjedisore, me këtë slogan, Prefektura e Qarkut Gjirokastër ka artuar planin e veprimit për pastrimin e territorit. Në kuadër të këtij plani, do të vijojë puna e pastrimit të territorit, i cili do të kulmojë me aksionin e datës 23 qershor ora 12 deri në orën 14, ku çdo institucion do të pastrojë hapësirat publike dhe një sipërfaqe të konsiderueshme rreth tij. Sipas prefektit Otis Kote, ky aksion përkon edhe me organizimin e festivalit folklorik kombëtar në Gjirokastër. Sezoni turistik, por tashmë edhe afrimi i festivalit folklorik kombëtar, që do të zhvillohet në Gjirokastër prej datës 24 qershor deri në 1 korrik, na obligon që gjithë territorin ta kemi një territor sa më të pastër, duke marrë të gjitha masat për mikpritjen, për pastërtin, por pse jo edhe masat e tjera organizative të cilat janë në funksion të zhvillimit me sukses të këtij festivali folklorik kombëtar. Për këtë qëllim, prefekti i Qarkut Gjirokastër ka miratuar sot urdhrin, po dhe planin e veprimit për pastrimin e të gjithë qarkut dhe të territorit të Gjirokastrës, pastrim që do të zhvillohet ditën e premte në orën 12 deri në orën 2, nga të gjitha drejtoritë rajonale, nga të gjitha institucionet dhe degët territoriale, për rreth territorit të tyre, për rreth ambjenteve ku kalojnë, pushojnë, vizitor vëndas dhe të huaj. Është një aksion që do të përfshi një numër shumë të madhë punojnësish, dhe gjitha kjo bëhet me detyrimin e vetëm, që ne të paraqesim një mjedis sa më të kulturuar, sa më të pasër, ashtu si që ka traditë Gjirokastra. Aksioni do të përfshi të gjithë territorin e qarkut Gjirokastër në bashkëpunime dhe me të gjitha institucionet vendore dhe degët territoriale nën koordinimin dhe monitorimin e prefektit.